Ja, vi får ole med det. Atë po prandaj po të marr këtë. Ke fjetë gjundje? Nuk e di sa kam fjetër. Unë jam i vdekur. Asë, kam i vdekur sa kam fjetër. Ua, Big Brother! Në shpinë në prapë. Opa. Pse e mërë se të nëmë? Në se shumë të nëmë. Se të pashë dikur të nëmë dhe marrë fjetër. Ke si në zishtë? Jo, më njëri. Jam... Ajo i se këtë pa gjumë. Ajo më kalot trupin. Kalot. Se kam marrë vetë në koma. Dje, ta se do fshetë, po nëse kuptum fare dhe më tha ka u zbardha, s'kena fjetë gjumë. Po edhe unë pra, unë mira jo, po kinë ka shraki me bardin duke bërë mua bete me Alfion. Ajo të fikë dhe. Po bëni mua bete të reu, jo u fikëm, po që të them. Po jo, edhe u knajshëm se, u që më ndëm të vetë mua bete shere, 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 shere. Apo i kemi thënë shajmë bukë. Në të shmejë me të mërë. Jo, ama mirë se shika kemi ardhë për atë punë, po jo vetëm për atë punë, se më mërzitëm. Mjë, mjë, shiko, po s'po bëhet i bised, se themi, serioze. E di se që po se duhet bëhet një herë, dhe një bised serioze, të kape di tem, shikohet, do... Këtu edhe ato që u propozuan u lam për gjysëm, nuk po... Pëse gjithë janë të lutë, po mendoj që është masë e madhe dhe për me ndodhë këtë. Se janë, nuk janë si vjetë për shumë, që ishin vetëm 5 metë fillim, edhe, edhe ajo duke shumë. Nëse 24 janë shumë? Janë shumë. Edhe shumë. Po së shqyky ishte drini mirë, se ata ishte mëra ku mofë. Me atë që thamë... Me qëra fjallat e drini. Ke i bërë një bisedë para prakish, sot, me Julen. Dhe me disat e tjerë që e bëra unë. Që lider këtë javë, mos të lëmë dikë tjetër. Mos të lëmë dikë tjetër. Tjetë prapë... Jo, jo. Unë. Që bëhesh ti? Për te kishe të dhe? Po nuk duam që të jetë një person që u përmënd në prime dhe u duar të rokit në prime. Kush ishte? Ma thonë, kush ishte? Nuk duam që të jetë Egla. Nuk duam që të jetë Egla. As... Po. Kështë është një dhe në në? Ne, ha, ha, ha. A, Egla, oke. Oke. Vëjë se më në në në. Shu që duhet që ta marim situatën në kontrolë. Po, jam e vetë për banuar e që shkoj mirë me gjithë. Përveç Ledionës. E vetë një. E vetë një. Që nuk hapin debatë, që nuk zhjen. Mirë se... Po. Po, nuk në forë do më të. Do dhe lidhen. Gaz, po nuk u evidentova pak fare tani në fillim. Që si evidentova? Ti, asu jam... Gaz, nëse duhet të vendosemi, ne... Duhet që të gjithë të jemi në këtë pozicion të pak të një herë, se po u shpërndam... Pasaj ti ma ke borsh një votë. Pasaj ti ma ke borsh një votë. Jo, jo, nuk duam që të lëmë njëri tjetër, kaq. Elnisa nuk zgjidhet më, kështu që... Se nuk zgjidhet? Nuk zgjidhet me Elnisa. Kam qënë unë edhe aty ku nuk e qënë ti dhe i kam dëgjuar. Nuk bë, s'ka shansë. Po ta ka përmend njëri, emrin e Elnisës, kësaj radhe kur të bëhen zgjedhjet e liderit, do t'jap çfarë duash, do të çëm në t'jap dorën. Se bëhen prapë ashtu. Nuk, nuk zgjidhet me Elnisa. Nuk zgjidhet më. Ketë marrë me si mua bën. Për ndryshë do vinte edhe dakord as... Ti tani e ke marrë rrugën dhe tjera. 6. Me 4 bëhesh, kështu që... Me 4 bëhesh? Pa e ke 6. Ta them unë ty se mos më ndronë mëndin dhe njëri rrugës? Pëndaj ndronë mëndin dhe njëri rrugës? Dhe i ke këto të qartë atë. Unë duhet me nëcu si, po, si duhet me bëjt një bëjt nga ty tani. Jo. Një me skemë që fillim, a? Unë të kam thënë që unë kam bërzije në durë me ty dhe Julin, po ju nuk më besoni. Ju më nënvërsoni mua, unë që kur ju ullë afer Egla herë në parë i thash, që ndodhë një, u zunë. Sa i shu ullë afer, ja kam bo me shenjë, Julë. Ju është kolegë, jam dhe te Julë.